Arditën Berisha, pedagoget që kanë gjerë në historit Shqipërisë, taksën e suksesit. Kishte babaj kryeministër, edhe u thotë klientëve, hajde këtu, ka që është taksa që bënë zyrtare, po në qovë që do fitësh, taksa e suksesit. Duke lënë nëm histori, duke lënë nëm histori, o spak, drejtoni në qovë se doni të vëndë, në qovë se doni mafje, prandaj unë këm ngullë, që strategjia kapitalizmit është vetëm shprehje e mashtrimit.